Të dashur televizikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu kronikën tonë informative. Së fundi një lajm i mirë. Të gjithë të rriturit janë të pranueshëm për të marrë vaksinën, duke filluar nga 5 prilli. Michigani njoftoi se të gjithë banorët e moshës 16 vjeç e lart do të bëhen të përshtatshëm për marrjen e vaksinës së COVID-19 në datën 5 prill, gati një muaj para datës së 1 maj të premtuar nga presidenti Joe Biden. Personat e moshës 16-29 vjeç me kushtet caktuara mjekësore dhe me aftësitë kufizuara do të kualifikohen duke filluar nga 22 marsi, kurse 50-64 vjeçarët mund fillojnë të marrin i vaksinën në një njoftim të mëparshëm. Dy ditë më parë, 24 mars, një vend i vaksinimit masiv rajonal federal do të hapet në Fort Field të Detroitit për të administruar një shtesë prej 6000 dozash në ditë për rreth 2 muaj. Vaksina e sigurt e COVID-19 është mënyra më efektive për të mbrojtur ju dhe familjen tuaj dhe të tjerët nga virusi, tha kumëratorja Gretchen Whitmer në një deklaratë. Kjo do ndihmojë vendin të kthehet në normalitet dhe do të ndihmojë ekonominë. Shtetet e Bashkuara po presin të ketë dozat mjaftueshme për të rriturit në mënyrë që të vaksinohen në kohë që nga e mërkura rreth 1.8 milion njerëz, 22% e popullsisë dhe 16 vjeç e sipër të Michiganit janë vaksinuar plotësisht ose pjesërisht. Profesori amerikan, Serbia duhet të pendohet për mizoritë e saj e të bëjë paqe me Kosovën. Tani mund të jetë koha e përshtatshme që Serbia të pajtojë mizoritë e saj të kaluara pa tregueshme kundër kosovarëve shqiptar. Sa më shpejt që Beogradi të pajtohet me të kaluarën e tij, aq më shpejt mund të fillojë shpëtimi i tij moral, pa cilin do të vazhdojë të prangoset pas një shpërblim të dukshëm, shkruan doktor Alon Bainmer, profesor i marrëdhënieve ndërkombëtare në Qendrën e Çështjeve Globale në New York University në gazetën San Diego Jewish World. Dhe ja pse, sqaron ai. Së pari, pavarësia e Kosovës erdhi përmes rrjedhave të gjakut shqiptar që u dedhën në një luftë që nuk e kishin zgjedhur ata. Akti i egër i Serbisë siguroi një kujtesë të vazhdueshme për çdo qytetar të Kosovës se pavarësia e tyre është më shumë se politike, është personale. Ata nuk mund të falin ose të harrojnë nëse Serbia nuk pendohet. Së dyti, mbi 100 shtete kanë njohur Kosovën përfshirë Shtetet e Bashkuara të Shumicën ndërmuese të anëtarëve të PES. Fushata e pamërshtishme e Beogradit për të bindur vendet e tjera të tërheqin njohjen e tyre ka dështuar. Së treti, Kosova parashikohet në një moment të bëhet anëtare e BE-s. Nëse BE arrin përfundimin se Serbia nuk do të pajtohet me pavarësinë e Kosovës, ata nuk e kanë përjashtuar mundësinë e fillimit të procesit të integrimit të Kosovës pavarësisht asaj. BE-a mund t'i jap gjithashtu liberalizimin e vizave për sa kohë që qeveria e re e kryeministit Albin Kurti fillon të zbatojë me seriozitet reformat socio-ekonomike që ka premtuar për të shkurur korrupsionin si në qeveri dhe në sektorin privat. Së katërti, presidenti Biden ka një prirje të veçantë ndaj Kosovës, administrata e tij do të mbështesë për pjeket e Prishtinës për të ringjallur ekonominë e vendit. Shtetet Bashkuara kanë garantuar sigurinë kombëtare të Kosovës dhe Serbia nuk është në gjendje të friksojë Kosovën jo tani, as do në një kohë tjetër në të ardhmen. Serbia duhet të ndjekë shembullin gjerman, vazhdon autori i cili është me origjinë ebreje. Gjermania nuk u përpoq të mohonte krimet e saj të mëshme gjatë luftës së dytë botërore. Gjermanët morën përgjegjësinë, siguruan kompensim dhe kontribuan masivisht në rindërtimin e shumë presa që shkatëruan gjatë luftës së shumë qyteteve evropiane. Sot Gjermania është fuqia kryesore e Evropës. Është nëntuar e kryeministit Kurti të ndryshoj dinamikën e konfliktit me Serbinë, duke i bërë thirrje Beogradit të negociojë me mirë besim dyshimet e tyre me frymën e marrëdhënieve të mira e fqinjësore. Një hap në botën e përtejme. Kjo është një ekspozitë re, Time No Longer, një ekspozit nga Anri Sala në Texas. Duke hedhur një hap në veprën më të re të artit në Buffalo Bayout Park System, Time No Longer, e cila zhytet në poshtet e dritës e vetijës në jonat erës melankolike dhe ndje në rënqelse të shqetsimit të nëzitur nga instalim masiv mediatik nga artisti njohur në tërkomtarish shqiptari Anri Sala. Instalimi i tretë i artistëve që po shfaqet në bulevardin Buffalo Bayout Park, Time No Longer, i sjell shikuesit në përmbledhësi të shpellës në toksore që ishte një rezervuar uji i ndërtuar në vitin 1926, por që u braktis. Duke përdor atë lejon një pamje 360 gradëshe të një filmit projektuar që përmban një gramafon që lundron brenda një kapsule në pjesën e jashtme të gramafonit. Muzika bezdisë
e dëgjuar gjatë pjesës 13 minushën, luan dy herë për shikimin që ajo që Sara e quan një duet imaginar, duke si asë bashku një artefakt të historisë dhe një qëllim muzikor që nuk realizua kur. Fermina e Zogjve nga kuarteti kompozitorit francez Olivier Messiaen. Në fundin e kohës, që vepër u shfaq para të parë në vitin 1921 në kampin nazist të Burgosëve të Lutës, ku vendos Messiaen pasi u kap në vijën e frontit në Verdun në luftën e dytë botërore. Pjesa e shkruar vetëm për instrumentet prishura që mund të gjendeshin e të luheshin në kamp. Ndërsa pjesa e saksofonit kujton Ronald McNair, një astronaut i parë së zakt që fluturoi me astronautët në hapësirë, një saksofonist i njohur i cili synonte të sillte instrumentin e tij e të bëhej personi i parë që regjistroi muzikë në hapësirë. Fatkesisht McNair humbi tragjikisht në shpërtimin e Challenger. Sala gjithashtu flet për një temë themelore të shpresës, brenda temave të tij të izolimit. Time No Longer është një vepër triumfuese që ofron përvojën sotice që mund ta ndihmojnë të kuptojmë nëse mirë këtë vit të kaluar të vështirë për të gjithë globin. Artisti shqiptar ndërton veprat transformuese të bazuar nëpërmjet marrëdhënieve të mbivendosura midis imazhit, arkitekturës dhe zërit, duke përdorur këto element. Cisterna e Buffalo Bio ishte një rezervuar ujë të pishëm i ndërtuar në vitin 26, ai buroi edhe një rrjedhje parë i parushme dhe më vonë shëndrua në një qendër dhe galeri për instalime të artit publik. Kanada, tet bursist shqiptar fitues të bursës RH Scholarship. Organizata RH Scholarship në Toronto, Kanada, themeluar në vitin 2013 nga Rea Gjellari dhe Tea Gjellari, përmes aktivitetit të saj përvicëm për promovimin e kulturës e artit shqiptar në Kanada, tashmë prej disa vitesh është angazhuar në evidentimin dhe promovimin e studentëve shqiptaro-kanadez. Presidenti i shoqatës, Tea Gjellari, filantropë suksesshme në Kanada, në një deklaratë për gazetën Diaspora Shqiptare theksoi rëndësinë morale që kanë bursat e shoqatës së saj për studentët shqiptar në Kanada. Bursat se radhe u dhan në ngjarje online më 7 mars, duke respektuar rregullat në fuqi të antarës shkakun e pandemisë. Ngjarja filloi javën e kaluar dhe mbaroi pikërisht në 7 mars. Ishin si prerë pranë njëri tjetrit me gjithë në distancë, në solidaritet, me optimizëm dhe krenar për vendin e shqiponjave dhe shosi detyrim që të mbaj lart emrin e vendlindjes së prindërve të mi. Thot presidenti Tea Gjellari, donacionin për studentët fitues u mundësua nga familja Gjellari dhe u bë përmes videokonferencës së udhëhequr nga Marisa Moçollari, Brian Todi, studenti pranuar në Yale University për shkenca kompjuterife dhe matematikë të aplikuar. Fituesja e dytë është Lidia Aderaj, studente e Shulish Business School për Business, Kesi Saraci, Universiteti i Torontos për neuroshkencë. Fituesi i katërt është Grady Meta, student ekonomist dhe shkencës menaxheriale. Warda Kelezi, studente në University of Waterloo në arkitekturë, Jacqueline Cifli dhe Emi Lopari nga George Brown College në Toronto, e cila studion në kontabilitet, dhe fitusi i tet dhe i fundit ishte Vini Tahiri nga Brock University në St. Catherine, që studion shkencët sociale. As Covidi nuk i ndalë, fatkesisht, shqiptarët të dytët në botë, për azilin në bëhe, ndonë se në rëni. Për shkak të pandemisë, shqiptarët kanë kërkuar me gjitha mënyrët për të reaguar jashtë vendit, edhe në periudhën e pandemisë. Të dhënat e fundit të zyrës evropiane për azilin, bënë të ditur se në vitin 2020, kishte gjithsej 6600 aplikime dhe riaplikime për azil nga shtetasit shqiptarë. Në krahasim me një vit më parë, aplikimet kanë rënë rreth 70% se rëdhoi pandemisë, që bllokoi rrugët teksa prej muajit mars, shtetasit shqiptarë nuk lejohen të udhtojnë në vendet e bëhes. Në prill dhe në maj kishte përkatësisht vetëm 146 dhe 90 aplikime, ndërsa muajin e vijim numri i tyre u rrit për të kapur nivelin më të lartë në shtator dhe tetor mbi 600, por sërish më poshtë nivelet të 2019-s. Pavarësisht rënies, Shqipëria ka vijuar të mbajë rekordin në Ballkan për numrin e kërkesave për azil. Serbia kishte 2600 të tilla, Maqedonia e Veriut 1230, Malizi 207, Kosova 2100, ndërsa Bosnia 1300. Ndërsa raport me popullsinë përkatëse, Shqipëria ka vijuar të nditet e dyta në botë pas Sirisë, qytetarët e cilës ikin nga lufta. Me detë. Dhe tani disa lajme shkurt. Më 7 mars, disa kantonet të Zvicës mbajtën zgjedhje legislative në nivel të kantoneve dhe të komunave. Në këto zgjedhje, nuk munguan sukseset e kandidatëve nga komuniteti shqiptar aty,
e ndër këto janë sukseset dy shqiptarve, Arbenita Shabani Zena nga Smira Elitis dhe Anita Islamit. Të dy auzionën në këshillin komunal të komunës Role, kantoni Vaud, Zvicër, Arbenita dhe Anita, në këtë zgjedhje garuan në listën e Partisë Socialiste Shqiptare. Sekretarja e sekretariatit për vetëqeverisje lokale në komunën e Tuzit, Marina Ujkaj, nënshkroi memorandumin në shkollën e mesme të përzier 25 maj të Tuzit, shkollën fillore Mahmut Lekiç. Memorandumi ka për qëllim bashkëpunimin ndërinstitucional për përmirësimin dhe avancimin e pozitës të të rinjve shqiptar në komunën e Tuzit. Konkretisht, në memorandumin diskutuan planin lokal i veprimit për të rinj për vitin 21, strategjia e punësimit për komunën e Tuzit 21-25, këtë mund ta shihni pikërisht edhe në të fotografi. Dhe vazhdojmë me një lajm tjetër. Me 6 mars, u mbajt nata finale e spektaklit të famshëm italian Sanremo. Vendin e tretë e mori këngëtari shqiptar Ermal Meta me këmbën e tij Un milione di cose da dirti, duke na bërë krenar të gjithëve. Në klasifikimin artistik, pa përfshirë të publikut shqiptar, Ermal Meta mban vendin e parë. Mirë pa ju duke te për i lumtur edhe me versimin që mori vëndin e tret. Meta ka realizuar në Instagram një video gjatë dedikuar komenteve pozitive dhe energjisë që ka marrë nga mbështetësit e ti në Sanremo, po duke përgjigjur edhe kritikëve që i thonë hik në vëndin tonë. Më në fund tha, dua të falenderoj diçka dhe të gjithë ata që deshin dhe më duan. Dërsa për ju të tjere, kam vetëm diçka për të thënë. Nëse do të dini, vetëm pak fare, nga historia e vendit nga undi, do të ndiheshit krenar, njësoj si unë, jam krenar për rënjët e gjakun tim, nëse ju dojnjimi ato, do të ndiheshit krenar që i keni fqin, juftoj të lezoni historinë e tyre, dhe do mbetën i të mahnido. Të dashur të rishikus, me këto fjalë, po përfundojmë edicionin tonë informativ, do të takohemi në emisionat të tjera, natën e mirë nga unë Rafael Floqin.